Për të Kosovës. Edhe... Kjo goditje rrezikshme me gjatë nga Florent Hoti është kërcënimi i dytë i tij në këtë ndeshje. Edhe mandej lojtarët po bojnë shumë prekjen me fushë, ka 3-4 prekje minimum çdo lojtar. Shaku. Goditja e Veliut e rrezikshme me gjatë. Vazhdon aksioni i Kosovës. Dërhyrja e Iker Alvarez decisive. Gjatë veprim mjaft i mirë Valmir Veliu tani. Kjo është për këtë gjatë 2-3 minuta diçka që kështë atë sa duhet i vëmendë shumë edhe... Pa, parasysh, mirë po... Një vokazi mund t'ishte përfituar këtu. Këto kanë... Një mundësi për Harkim. Plana. Ziton që t'gjuaj. E në kjo goditje. Në qëndrore me gjithë atën nga Dion Berisha. Andorra se Andorra realisht nuk ka shumë kvalitet. Mirë po, edhe kjo është goditi një farë mënyre. Mirë po duhet bre edhe ma ashpër edhe ma shpejt, sepse krejt duhet mi dalu portjerin për ekipës Andorës. Kjo është portjeri cili është në Villarreal në ekipën e dytë, edhe kjo vetë stërvitit që i bën Villarreali nuk pranon qdo lejtarë ose qdo portjerë. Ka të një mundësi për Musa Fere, qfa rasti? Mundësi mjaftë e mirë, i intervenon në Bukur, në Reca. Shumë ka mundur që... 74 minuta, këta patën rastin më të mirë se këtë na për 70 minuta. Shumë i rëzik shumë u të regua këtu Albert. Lësa ferët, mire tha trajneri, janë duke dëntuar vetëm që të largojnë topin sa më largë që mundën për të fituar në kohë. Qoj mundësia tani, ja rasti tjetër dhe 1-0! Kalon për para Kosova, Dion Berisha, realizon të ndërruar shikues. Minuta e 82 të ndeshjes. Përsëritur golin e realizuar nga Dion Berisha. Dhe me është Zyba ishe në rast, mirë po. Rëgoj topin nga këmbët për tjeri Iker. Mirë po, Dion Berisha me golinjë në sakt arriti që ta dërgoj topin në rjetë. Gabim amatore, as kim brojtës, nuk ishte as një rezik, mirë po fati jo një Kosovës, edhe Gjallosh e shfridzoj mënyrën më të mirë. Ato që kimi... Preca, më meritori pa dyshim që skuadra jo është duke fituar 1-0 pas asaj ndërhyrje në aksionin e rëzikshëm që pati përfaqësuesja e Andorës. Po futboli është si soje. Tash më në më shënu edhe gollin e dytë. Ja rasti tjetër, çfarë goditje, 2-0, shënon Mark Marleku, minuta e 85. Ka humbur përqendrimi totalisht tek skuadra e Andorës, trajner. Ishin shumë të fokusuar deri në minutën e 82 të mysafirët. Mirë po më pas. E njerë përshojmë. Po këto që i dhe më herët, kom pak brengose që s'pat zavensile më herët, edhe tash këta që zavensun, mendoj... Me gjitha të aksion shumë i mirë individual. Nuk diskutohet, por anë të shiruar. Përfundon ndeshja të nërua shikues, Kosova i nisë me fitore kualifikimin për Evropianin 2023, pasi sonte në poshti në Fadit Vokri, Andorën me rezultat të pasër 2-0 me gollat që i realizuan Dion Berisha në minutën e 82 dhe Mark Marleku në të 85. Trajnerët lutëm një rrumbullaksim të përgjithshëm të gjithasaj që pam në këtë ndeshje. Imi diskutu gjatë ndeshës
ato që kanë qenë për momente, mendoj nuk mundëm me dalun dhe një etapë prej momentit kur ata e hoqin rastin me 100% Andora, ne shënum gojë dhe mendoj një paracitje mos thom e dopt, sepse rezultatin nuk të lejan ato me thonë, e kime të shuru këtë rezultat si shtetë, mendoj që rezultati 2000